Për fat të mirë, qarku Durrës kruj nuk është goditur nga përmbytjet, ashtu sikur se ka ndodhur në këtë ditë shkurti në jug të Shqipërisë. Shefi I shtabit të emergjencave në prefekturën e Durrësit, Artur Legbello, përmes një interviste në Adrianet, ka saktësuar se situata në nivel qarku është në normalitet të plotë, ku përjashtimin e vetëm e bën komuna e Cudhisë në kruj, ku si pasojë e borës rrugët janë bërë të rrezikshme nga ngricat. Ndërkohë që në të njëjtën zonë, pra në malësinë e krujës, ka rezultuar edhe disa shkarje gurësh, por pa përbërë asnjë rrezik për komunitetin. Aktualisht sot që keni ardhur ju për intervistë, informacionet e marra është vetëm bora në kruj, që ka rënë një sasi e vogël bore, që kjo më tepër thjet në kujdesin e atyre që drejtojnë mjetet për shkakun, meqense është një vend madhor edhe në rrëshqitjet e mundshme që mund ndodhin, prandaj mund të jenë më të kujdesshëm. Edhe nën prefekti vetë që komunikojmë, ka marrë masat e duar me specialistin e emergjencave atje, për të qenë sa më të gatshëm për mos me ndodh emergjenca më të tjera. Në pjesën mrapa malit që është komuna Sulli, ka disa bllokime rruge nëpërmjet borës, gjë edhe disa rrëshqitje, prefekt të rrëshqitjeve të gurëve, ka masive gurësh që dalin në rrugë. Kryetari I komunës me fadromën që ka po bën të mundur bashkë me firmën që menaxhon këtë aks rrugor të qafshtamës për hapjen dhe për bërë lëvizjen e njerëzve në këtë komunë. Ne monitorojmë në çdo kohë lumenjt mbasi shirat përkasin në fryrjen e këtyre lumeve dhe fatkeqësisht është edhe ndërtimet që janë bërë buzë lumeve që është shumë rrezikshme për ata që kanë ndërtuar buzë lumene, kjo le të shëbejë për një thirrje që thjen më të kujdesshëm kur të ndërtojnë, nuk ndërtohet në afërsi të shtratit të lumit, për vetë faktin se vjen një kohë, koha bën të vetat edhe ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm. Për sa I përket lumeve të qarkut, si erzen, lumi I ishmit dhe I zezës, situata në rrjedhën e tyre është normale, ndonë se inspektorët në teren në bashkëpunim me njësitë vendore janë duke kryer monitorimin e vazhdueshëm të shtretërve. Gjithsesi, asnjë lum apo rezervuar në qarkun e Durrësit nuk ndodhet në kuota kritike, saktësoi shefi I emergjencave në Durrës. Periudhën e dimrit që qarkohet nga këto shira dhe nga këto shtëngata, jemi në monitorim të vazhdueshëm të situatave emergjente që mund të krijohen në prefekturën e qarkut të Durrës. Në vëmendjen tonë, për vetë arsyen që në daljen e lumeve si Vjosa e Semani, kanë qenë lumenë që qarkojnë në prefekturën e qarkut të Durrës, si lumi Erzen, lumi Ishëm, lumi Zez në Fushkruj, dhe kemi pasur lidhje direkte me kryetarët e komunave dhe të bashkive që përkasin këto lumej. Deri tash është një situatë e qetë, një situatë që nuk kemi probleme emergjence, por vëmendja jonë gjithmonë çdo ditë është në informacionet e ndërsjellta me komisionet e emergjencave në bashkitë dhe komunat, respektive ku kalojnë këto lumej, duke I monitoruar këto lumej për të qenë të gatshëm në çdo moment për ndërhyrje në bazë të vlerësimit të motit. Sigurisht në prefekturë funksionon në Komisioni për Ballimit e Emergjensave, I cili monitoron në çdo minutë dhe në çdo kohë, si pas informacioneve me pikat e kontaktit që kemi ne në përbashki dhe komuna, duke bërë të mundur që në çdo kohë ne të jemi të gatshëm për përballuar çdo emergjencë të mundshme që na paraqitet. Nga ana tjetër, prefektura garantoi se dy hidrovorët e vetëm të Durrësit, ai I Port Romanos dhe ai I fshatit Hamallaj, janë në gatishmëri të plotë dhe se furnizohen rregullisht me energji elektrike.